Karaqica dhe Duga janë dy fshatra malore të vendosura në pjesën jugore të Drenicës së Epërme, tani në komunën e Shtimës. Të dy këto fshatra dalin të evidentuara në regjistrimet turke të vitit 1455 e mbas edhe më herët. Në librin me studimet të mesjetës të doktor Muhammed Tërnavës, popullësia e Kosovës gjatë çekujve 14-16 përmendet fshati Duk me 7 shtëpi, shqiptar të besimit ortodoks, në defterin 363. Ndërsa fshati Karaqic nuk del i shënuar me këtë emërtim, por mund të jetë i shënuar si Karaxhet, nëse kemi të bëjmë me këtë fshat në defterin 231. Lagja Kelmendi këtë fshati është njohur për rezistencë kundër pushtuesve nga shekulli në shekull. Kelmendët kanë qenë fisi më i përndjekur në kohën e Perandorisë Osmane, sidomos në shekullin 18, kur në krye të Vatikanit ishte Papa Albani me mbiemrin Klementi, në Shqipëri i njohur si fisi Kelmendi. Ndjekja masive e Kelmendasve nga trojet e tyre u ndërmor pas dështimit të luftës së generalit austriak Piccolomini në vitin 1689 në Shkup dhe në Kaçanik, kur edhe kishte filluar dyndja e një pjese të krishterëve nga viset shqiptare drejt verjut të Ballkanit. Dyndja e dytë e Kelmendasve kishte ndodhur pas kryengritjes së Halil Patronës apo Halil Arnautit në Stamboll në shtator të vitit 1730. Shqipëria dhe shqiptarët me Papa Klementin e 11 i lidh një traditë e hershme, pasi ja i drejtoi papatin në vitet 1700-1721. Papa Albani u lind në Urbino si Giovanni Francesco Albani më 23 korrik 1649 dhe vdiq më 19 mars 1721. Albani rritë nga një familje fisnike shqiptare nga skura i Kurbinit, që kishte emigruar në Itali pas vdekjes së Gjergj Kastriotit, Skënderbeut. U bë kardinal në vitin 1690, për të zgjedhur pap më 1700. Gjatë mbretërimit të tij si pap në vendbanimet arbëreshe në Itali, u hapën shkolla e kolegje shqipe. Në Lezhë u organizua kuvendi i arbërit, pikërisht sepse Papa Klementi interesoi shumë për shqiptarët, por edhe për shkak të kryengritjeve të asaj kohe. Perandoria Osmane kishte autorizuar Topall Osman Pashën e Mores për të ndërmarrë një ofensiv të përgjithshme kundër Kelmendasve kryengritës, një pjesë të cilëve ishte dyndur drejt Sanxhakut të Jeni Pazarit, në Sërbinë e Verjut, pastaj në Vojvodinë. Një pjesë e tyre ishte vendosur edhe në Kroaci e në Hungari. Patronimet Klementus, Kelmendi, Klementi, Klementic e trajta të tjera janë të njohura tani në Itali, në Shqipërinë Veriore e Verilindore, në Srem të Vojvodinës, në Kroaci, Hungari e Gjetkë. Në atë kohë, sipas të dhënave historike, disa Kelmendas ishin martirizuar në fushën mes dy fshatrave Duk e Karaqic, kur 10 vjet më parë është gjetur edhe një varrez masive në vendin Tekisha, gjatë një gërmimi të një ndërmarrës si privat. Për shkak të konfiguracionit të përthyrë malor dhe besës e mikpritjes së njohur të malësorëve të kësajane, në këto dy fshatra të rafshnaltës së Drenicës, ndërsheku i kanë gjetur strehim shumë kryengritës të njohur, sidomos pas pushtimit serb të këtyre viseve, nga vitin 1912 e deri në vitin 1999. Aziz Kelmendi,
u lind më 15 janar të vitit 1967 në fshatin Karaqic të Rafshnaltës së Drenicës, në një familje të varfër por adetare, si të gjithë kelmendët e këtij fshati malor. Prindërit e tij, babai Sadik Elmendi dhe nëna Sal Krapin nga Nekoci i Drenasit, lindën e rritën 7 bijë e bija: Hajrizin, Havën, Idrizin, Isakun, Azizin, Melihatën dhe Besimin. Familia e tij në vitin 1971 nga fshati i lindjes Karaqic shpërngulet në fshatin Medvec të Lipjanit. Azizi regjistrohet në shkollën fillore të fshatit, ku kryen me sukses 4 klasë dhe mandej vazhdon klasën e 5 dhe e të 6 në shkollën e fshatit Magur. 9 vjet më vonë, në vitin 1980, familia e Azizit nga Medveci shpërngulet në Arban, ish Dushanov, në periferi të Prizrenit. Atje, me sukses shëmbullor, kishte mbaruar klasën e 7 dhe të 8. Më pas, 3 klasë të shkollës së mesme i kreu në qendrën e shkollimit të mesëm në Prizren, ku dallohet si njëri ndër nxënësit shëmbullor të kësaj shkolle. Të gjithë kohës që na ishim fëmijë, Azizi me të drejtën ka qenë më i shquari për nesh. Edhe gjatë luajtjes shuhej më shumë, po sidomos ishte i dhonë mbas lexuarit. Në kohën kur ishte si fëmijë, vazhdimisht kishte dëshirë të fliste për mësuesin e tij, e donte shumë mësuesin e tij. Fliste për mësimet që i banim atje. Azizi është rrit në familje si çdo familje në Kosovë në atë kohë, në regjimin e huaj. Ne ishim të edukuar të rritur me frymën që duhet të ketë një ri shqiptar atëherë, për çështet njerëzve të vetë, ta dheu ti. Këtë e bënte nëna, na edukonte, na mësonte për Skënderbeun. Ka qenë refyse shumë e mirë nëna, vazhdimisht ka qenë refyse, edhe pse e ngarkuar shumë me punë të veta, por asnjëherë nuk e ka harruar rrëfimin. Unë edhe sot i kujtoj rrëfimet për Skënderbeun, për Shaban Pëlluzhën, atëherë ne nuk e mësonim Shaban Pëlluzhën në shkollë, për nëna në rrëfente, për Rifat Berishën, për Fazli Greqevsin, të gjitha këto ne i kemi ditë qysht njërini. Pra Azizi ka qenë i formuar. Kemi qenë dy motra e 5 vlezër, ne po thuaj se për çdo ditë jemi mbledh, kemi këndu, Azizi ka këndu shumë bukur, ka interpretu mirë në instrumente, ato që i kishim në shtëpi, prigimin, qiftelin, sharkin, këndonim këngë me motive të ndryshme, e sidomos atyre me motive patriotike. Azizi me ëndje dhe dashurit madhe, moj me ëndë shumë mirë, e këndon të këngën e Azizi Bishot Kadizis. Azizi ka dalu shumë nga ne, a i vazhdimisht ka lexu. Nëna, kur i ka dhënë të holla për ushqim në shkollë, a i thuaj se gjithëherë është këty me një libër shtëpi. Në moshë shumë të re, shumë i ri, Azizi ka pas biblioteken e ti personale të pajisur me libra. Edhe mua personalisht, Azizi gjithmonë më thoshte, so motër, lexo motër, se njeriu pa shkollë është si pa sy.
Në vitin e tretë, arreston milicia Jugoslave në fshatin Vërmic të Prizrenit dhe e dënon për veprimtari armiqësore, si kur thuhej, në përpjekje për kalimin e kufirit Kosovë-Shqipëri. Me të përfunduar të burgut, ai në vitin 1984 shkoi në Lipjan dhe u regjistrua në vitin e 4 në Qendrën e Arsimit të Mesëm të Orientuar në degën juridiko-biroteknike. Pavarësisht kushteve dhe përndjekjes së vazhdueshme, Aziz Kelmendi arriti të përfundoi gjimnazin me sukses të shkëlqyeshëm. Azizi ka mungu në shkollë 15 ditë edhe kuptohet si një nxansë kur të mungon 15 ditë, ato mungesa ose duhet të arsyetohen, ose për ndryshe nxansë si përjashtohet nga shkolla për mungesë. Kytestari i ti, Agush Kastrati, të gjitha mungesat ja ka arsyetu, ose ndoshta edhe shumë herë me një staf ti të ngusht edhe nuk e kanë shenu fare. Pas rastit e Azizit, në 87-ën, kytestari Azizit është përjashtuar nga shkolla. Për me bulu kytestari këtë punë të arsyetimit mungesave më dhe mundësin që ja ka dhënë Azizit, kytestari në dakordim me familjen tonë dhe me vetë Azizin, ka propozu që Azizi me shku në Lipjan edhe me vazhdu shkollën e mesme atje. Edhe nëse të pysin Aziz se për që arsye je këthy këto, thoju që jemi këthy prapë në Lipjan edhe jemi duke jetu përsëri në Lipjan. Vite më vonë, nana na tregonte se njëherë kishte hyrë në dhomë ku ka qenë Azizi duke mësu, por sa hyra në dhomë, nana tha Azizi më shefi diçka. A ti them, a mos ti them? Vendosa ti them dhe ju drejtova, Aziz, çka më shefe? Kur gjaj, thot nana, nana të pa, po tregonë. E nxori tha një libër edhe më tha, nën kjo është libri e Adem dhe Maqit, Gjarprejt e Gjakut. Mendova pak edhe ju drejtova, Aziza i di pasojat, po të gjindit kjo libër, thot nën po, gjitha i di. Nëna tha u ula pran Azizit dhe Azizi mu drejtu, nëna i shef ato 4 ndërtesat atje, kanë qenë në fillim të qytetit e po sa qërit nga shtëpia jonë, jonë vrejt mirë, tha me më kap e me më gju me kryet e poshtë, nuk e kam dërt, as e kam dërmend me unal. E ju nënat e Kosovës, duhet me u bot forta, se kanë më na burgos, kanë më na vra, kanë më javë djemt në shpe, në arkivol, e fjallën arkivol, thët nëna, e mësova për hertë par atit për Azizit. Azizi e vazhdoj prap, tha se një popull, që punon dhe lufton për liri, s'ka qare pa e fitu lirin. Fundi-fundit edhe bota ka me u këthy për neve. Nga fatin e partë të regjistrimit në qershor të vitit 1985, u regjistrua në vitin e parë studenti rregullt në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, ku kishte ndjekur 2 semestra, duke dhënë provime në 6 lëndë mësimore me nota të larta. Më pas, i erdhi ftesa për të kryer shërbimin e obligueshëm ushtarak në ish armatën e Jugoslavisë. Me Azizin jemi takuar në kazermën, njërën nga kazermët e ish Jugoslavijës në Leskoc. Aty kemi filluar shërbimin si regrut të gjinies tenkiste, kemi qenë në kodër të një kompanije apo qete që thuaj atëherë, për të ndarë në dy togje. Pas sa asaj kohë, ne nga Leskoci, po të dytë, u transferuam në njërën nga kazermat afër të një qytetë afër Nishit, ku qëndruam për 3 javë, dhe pas disa shërbimeve që i bënëm në atë kazermë, kaluam në transfer në kazermën e Paraqinit. Si karakter, mund flasim për Azizin dalloj prej neve, dhe këtë e kuptuam shumë ma shumë pas rastit, për realisht e kuptuam se kishte qenë një djalë i brimosur shumë dhe nga familja në aspektin kombëtar dhe aktivitetet që kishin ndodhur në të kalurën në disa raste, e kuptuam që jo rastësisht ka qenë ai Aziz çfarë dhe njifshmi ne. Nuk e di a ka qenë 3, 4 apo 1 javë para se të ndodhë rasti, para 3 shtatorit,
ashtu i mlefosur duke folur për situatën përgjithsi. Dhe të bura, Serbia neve në përgjitha periudat historike në ka shtypur, në ka vrar, në ka dhunuar dhe nëse ne dojmë, diçka të bëjmë, e kemi rasin më të mirë tash të bëjmë. Po e shikoj, të drejti me të thënë, u befasova dhe me atë që ja tha. Dhe unë i thash, Aziz, leri këtë punë dhe të krymë këtë shërbim mushtaraka dhe të ikim në shtëpi. Po. Edhe shoku tjerë ishin aty, por ajo mbet me aqë, ashtu. Ai na kështë e bërë edhe një farforme edhe thirje që të bëjmë një diçka, por të drejtë me të thënë une edhe nuk ja kisha besimin, edhe jo që ndoshta besimin si ja kisha. Por nuk njëheshim aqë gjatë që të shkonim në atë mënyrë që të bëjmë diçka për vendin tonë. Dhe nuk e mora fort seriozisht. Por, kur ndodhi rasti, natën e 3 shtatorit, u pa që Azizi e kishte pasur me dëvërtit, se kishte pasur vetëm fjallë. Më 3 shtator të vitit 1987, ishte vrar Aziz Kelmendi, i lindur në fshatin Karaqis të Drenicës. A i kishte rënë në dalje të kazermës së Paraqinit dhe nga regjimi dyshoj se kishte vrar 4 ushtarë Jugoslavë. Kjo vrasje mbeti enigmatike për faktin se u krijuan dy versione krejtësisht të kundërta. Versioni zyrtar i kreut politik dhe atit armatës Jugoslave në Beograd, pastaj edhe i politikës vasale zyrtare të komunisteve të Kosovës, konsideronte se ushtari Aziz Kelmendi, i verbuar dhe i indoktrinuar me nacionalizëm dhe irredentizëm shqiptar, kishte vrar 4 ushtarë Jugoslavë, e pak më vonë e kishte vrar edhe vetën. Natën kritike unë kam qenë i ngarkuar me dhënë roje. Unë atë natë e kam takuar Azizin. Azizi, para se me ndodhë rasti, ka ardhë në mësojtore në klasë, shka ishte shërbente për më mbajtë edhe mësime, edhe me këshirë lajmet, e ku të di unë, shka ishë frizoshin, natë mësojtore ka pas edhe një bibliotek, edhe atë natën kritike ka ardhë dhe për me marë një diçka për me lezu një liber. Ajë në realitet sigurisht ka ardhë me vrejtë se kush është në roje, ose pa me i marë municion, edhe mirë po, kure ka vrejtë se jam une, më pyeti, a ti qenë, ka e tha Bilgjemil, thash po, edhe vazhdoj nitën pak, ndrum disa biseda, thash po, pse ti thash në këtë kohë pako, tha jam zaventës kojdestar në kazerën, pa tha s'kam shka me bo, tha erdha. Edhe vazhdoj rrugës për në kazerën. Natën e 3 shtatorit, mua personalisht, më zgjuan krismat në dhomën ku u gju më spare, në dhomën e parë atje. I dëgjova krismat, por disi mendoja që jam gjumë, jam ndër. Po, më ka dollë gjumë i ashtu i shtrit në shtrat, pas pak është hapër dera e dhomës ku kanë fjeturën, dhe edhe aty janë zbrazur dy rafalë me të automatikut. Është bërë shamat e madhe në dhomën e ushtore ku flinim. Drita ke e dhezur, vinë të era barot, vinë të edhe ka daldali, kemi zbritur nga shtrati dhe të gjithë ushtarët jemi shtrir në në krevat. Aty ofre këm pas një rëm nga Gjakova, një Islam Mahmute, dhe pasi undalen të shtënat, jemi ngritur, aja që ka kam parë gëzhojat e municionit, e kom marrë një ndorë dhe e kom parë
që nuk ishte që angazhoi e armatimit shkollor, por kishte qenë luftarak. Dhe kur e hapa derën në të parin që takova, ishte tërhequr zvarr, njërin nga të plagosrit, dhe para gjë që mu drejtua, duke kuptuar ai se unë edhe kam Azizin shok, më tha se ai vendosi ju më gjujti me na gjujti në neve dhe në gjuhën e tyre përdor ta të zemljak, është e praktikë edhe nga shqiptarët përdorë këtë fjalë dhe diçka përdorin një fjalë më të rond, po kënse u bëra se nuk e dëgjoj, sepse e pa se kishte nevojë për reagim. Në minutat e parë të tjerë, mu afruan njërin nga ushtarët tjetri, i radhë, si duket ka qenë nacionalitetit Maqedon, dhe a i tha, po ta zënë, ta nëzëm Aziz Kelmendi, do t'ja bëjmë kështu kështu. E kuptum që situata ishte e rëndë, ishte e nderë, dhe ne shqiptarët takushim her pas herë aty për aty, nevoja për ndim kishte ndaj aty në pjestarve, bëshim një përpjekje, po të kuptura agimin e tyre, e kuptonim që mund kemi një problem ma serios në raport me ta, duke kuptu se Azizjeve që kishte bërë veprimin. Kur dalë më poshë kahmisi dhomës aty, e shëtë të shtrirë Preshern Andrej, një ushtar sloven, dhe një ushtar tjetër i cili kishte qenë i shtrirë në krevatin e ti, po afër derës, Hazim Gjananovic, i cili më vonë edhe vdeq, kurse ky Preshern Andreju pas shpëtur, ka qenë i plagosër, një Gjekic ka qenë kroat i plagosër edhe ajnë në dhomë ku ka qenë nën, edhe një Huso Kovacevic i plagosër kur kam qenë nën. Kur kem hiti dhoma tjetër, i kem parë edhe tre ushtar tjerë të vrarë kanë qenë në dhoma tjetër, për balë derës ka qenë Sërgjan Simiqi, i shtrir, i ullur, them është ndërmjet dy krevateve. Në anën e djathtë të krevatit për kryq, kishte qenë i shtrir Safet Dudakovic nga Bosnia, dhe krejt në anën e majt, në fund të dhomës, ka qenë Goran Begic, një ushtar nga Kroacia. Me tre shtator, baba dhe nana kanë qenë duke ardhur prej Gjermanisë në Kosovë. Në plan kanë pas të kthehen te Azizi në paraqin për vizitë, se Azizi ka pas edhe një javë të kthehet në shtëpi. Kur kemi mërin paraqin, nona thot, ka qenë shumë herët, ende pa uzdrit. Jemi nalë me një vend, kemi pushu, dhe rreth orës 6 jemi shku te kazerma, ku ka qenë në shërbim Azizi. Kur kemi mërin te kdera e kazermës, ka dalë roja aty, baba ju ka drejtu që jemi arë për vizite Azizi. Roja e ka marë babën dhe e ka futë mrenda. Pre orës 6 diri ora 10, thot nana kom pritu në vetur. Askur s'ka ardhë me marë, askur s'as gjas më ka thonë, tha po vrejta pash që aty hynin makinerit të ndryshme në kazernë, hyshin automjetet e ndimës shpejt, ushtri, polici, u shqetsova, tha po nuk disha se qa ka ndodhë. Në ora 10, kanë ardhë disa ushtarë edhe e kanë marë nonën, e kanë në kazerë. Aty tha me futen me një zyrë, me pyqin rrëth fëmive, rrëth familjes, për Azizin, e po asha ka usi madha, po se qka ka ndodhë, tha nuk e dija. Ju drejtoja, tregomni, ju lutem, tregomni se qka ka ndodhë. Tregojmë, së është problem. Prapë, thotë, më kanë futë edhe me një zyre tjetër, aty, edhe aty me orë tëra, aty thamë thanë që këta janë oficirat e Azizit, edhe ata po të njëjta të pytje, mi bënin, si që mi bënin edhe pak më herët. Mas një kohë, nana tha morën edhe më futën me një salë të madhe. Kishte ushtarak, mjek, këtu ofër, ta pash që kishtë që një karik bësh, edhe baba aty ofër. Kure ka pa baba, nona ju ka dritu, sa dik lutem, apo më tregon se qka ka ndodhë, se di qka pas ka ndodhë. Baba i thotë po. Banu e fort, se po thonë që Azizi i ka vra 4 ushtar, e 7 i ka plagos. E Azizi pas ka ra vetës në qafë. Nana tha, ju drejtova dhe njëherë, Azizia është gjalla, po ka vdek? Tha më tha, ju ka vdek.
se kur më tha ka vdek, mu duk se kur mama mi pas dy barë në shpinë e tjetërën ma hoqën, se me e ba këtë vepër me qenë gjallë, pata, më shumë dëshirë pata me thanë që Azizi ka vdek. E njëta procedurë ka ndodhe dhe me babën, babën kur e kanë marë mbrenda, kanë fillu me e pytë, njajtë, si kurse dhe nanën, por baba ka përjetu pak maranë, sepse e kanë qu në për ato dhoma, ku kanë qenë ushtarët e vrarë, gjitha skenat baba i ka pa, më në fund tha, ma afrun dhe me e pa dhe Azizin, trupi Azizit pa jetë kishte qenë në makinën e dimës shpejtë, aty tha hyra, e pash mirë, plumbin, pa e kishte pas këtu me fëtë. Versioni tjetër i përfolur në Kosovë kishte projektuar pretendimin se shërbimi sekret serb brenda ushtrisë e Jugoslavisë kishte vrarë 4 ushtarët, duke përzgjedhur në mesin e tyre një serb, një kroat, një boshnjak dhe një tjetër, me qëllim për t'ja adresuar ushtarit Aziz Kelmendi, të cilin e kishin zgjedhur si qenj të flijimit. Armata Jugoslave aso kohë dënoi me burg të rënd 7 nga shokët e Aziz Kelmendit, prej 3 deri në 20 vjet burg, të akuzuar se jo vetëm që kishin ditur se Aziz Kelmendi po projektonte vrasjen e ushtarëve, por edhe e kishin mbështetur e ndihmuar atë. Ajo që ne e kuptuam, jemi në situatë të rënd, por kundër moshës që ishim rreth 18 vjeç, shumica nga ne shqiptarët e kuptum që jemi në pozitë vështirë dhe një gjë që është e kuptushme dhe ja kemi thënë njëri tjetrit, shpresojmë që mos ta zënë Azizin gjatë. Sepse për ne, që ne e kuptum si jemi vetë si shqiptarë, si shmi të kyqër në atë veprim aty, u po që jemi shumë rëndë, pozicionum në atë kazerë, e mos flasim për ato që i fillun më njëherë të shprejë në raport me ato me Aziz Kelmendin. Kjo situatë e bëri që shumë shpejt të vinë edhe shërbime tjera dhe atje e kuptuam se disa nga oficirët e asaj kazerme kishin qenë të shërbimit të informativ, filluan të në mërni në pytje. Shumë detajisht i kemi të reguar se ku, qysh, si, cilin ushtore kemi parë, më vonë gjatë procesit gjithësor të gjitha këto nuk i morën parasysh as pak edhe morën deklarata nga ushtarët e tjerë se kinë se ne shqiptarët nuk kemi qenë kazerëm, tash deklaratat e ushtarëve të tjerë, jo shqiptarë, i kanë marrë me dhunë ose me joshi ose si, nuk e di, por e konstruktuan ashtu akt akuzën që ne kinëse në momentin kur Azizi ka shtënë në ushtarë, kemi qenë duke e pritur jashtë, por s'kemi qenë në për dhomat e fjetjes, ku kemi qëndruar, dhe më thonë, atë natë, edhe natë ndërmjet 2 dhe 3 shtatorit. Fushata kundër Aziz Kelmendit, familjes dhe të njohurve të tij, por edhe kundër të gjithë shqiptarëve liridashës në Kosovë më gjerë, ishte fushatë e egër. Madje edhe e mbështetur me shpifje, izolim të familjes, linçime, shkrime të ulta denigruese e fyese kundër familjes së tij dhe kundër fajtorit kujdestar, i cili sipas tyre ishte nacionalizmi dhe irredentizmi shqiptar. Azizi është varros me 4 shtator dhe në mëngjesin e hershëm të 5 shtatorit, babën kanë ardhë dhe kanë marrë në bisedë informative në sekretariat. Po të njëjtën ditë, rreth orës 1, shtëpia është rrethekun nga njësia speciale dhe është gjetë revolja shtëpi, pikrisht e nana. Nana me qëllimisht e ka marrë revolën dhe e ka muajtë, edhe përgjithsin me mbajt vetë, se faktikisht revolja edhe ka qene nanës. Arsyeja pse e ke majtë, nana ka thonë kam qenë burin e kam pasë në kurbet, kam qenë me fëmijë të vegjël, edhe e kam majtë gjithmonë i revolën shtëpi, po kush e ka ble? E ka ble Sadiku. Pastaj baba është dënu po për të njëjtën revolë 60 ditë me burg, mujnë e pare ka majtë në Nish, e mujnë e dytë në Prizren. Kanë shku 4-5 ditë, ne nuk e kemi ditë se ku është baba. Pasi e kemi kuptu se baba gjindet në burgun ushtarak në Nish, nana dhe aqa kanë vendos me shku
me ja bo një vizit. Atje baba ka qenë i prëngosur shumë për familjen, se se ka ditë se që ka ndodhë me ne, nana tha i tregova, falat ka bo, ky fëmije, ky e ky, për me ja bo me dije se ne ishim të gjithë në shtëpi. Edhe këtu në Kosovë, nanën me dy vlezrit e mdhej, çdo ditë, afër rreth 2 muajve, i kanë marrë në bisedë informative në Prizren, sekretariat. Nana thoshte, këtu hyri hajrizi, se di e shof ma. Këtu për shof po hynë edhe i drizin këtë dhomë, se di e shof ma. Dikur thash, s'kam qka me bo, edhe këta kanë i shpirët e kanë, si kurse Azizi. Në javën e 2 të shtatorit, unë jam preashtu prej shkollës. E mbaj mirë në mendë, që në torë kom pas histori, me profesoreshën Bukurie Morina, kujdestari ka ardhëm ka marrë në klasë, dhe me më qunë në zyret e drejtorit, shkallëve e kam taku profesoreshën Bukurie dhe ju ka drejtu kujdestarit. Ku jetu e që vajzën? Tri heri ka thonë, ku jetu e që vajzën? Me një forma e, së kur edhe bëri një protest. Kur hynëm në zyret e drejtorit, aty ishte mbledh organizata a lidhjes rinis, dhe ma dhanë lajmin që unë jam e preashtu me pej shkollës, vetëm e vetëm se jam motra Azizit. Mua më dërgua në një kazerm Stevan Sinxhelić në Nish, dhe aty prej 8 apo 9 shtatorit deri me 19 shtator kur dhe më burgosën, dhe më thonë hetimet kanë qenë të një pasnjëshme. Dhe më thonë nuk e kanë shikuar kohën, a është 12 e natës, a 2 mëngjesit, a 10 e natës, apo drek, apo mëngjes, apo. Kemi qenë gjithë një me nga 2-3 oficer të tjerë, duke na morën pytje, dhe maltretimet kanë qenë psiqike shumë të mëdha. Dhe nga një fillim i koridorit deri te një qeli, mund të them që veç kur e kam parë vetën se jam qatë qeli, kaq dhonë shumë kanë qenë në raport me neve gjatë burgosjes, me fyrje të ndryshme shqiptare, me fyrje të ndryshme si ndimus i Aziz Kelmendit, dhe veç e këshin fillu, e këshin bo kryu atë farë idejen se ne veç jemi pjesmarës dhe ndimus të tina. Me qëllim të zgjerimit të fushatës antishqiptare, regjimi Jugoslavi kohës kishte dënuar me burg 6 ushtarë shqiptar, një boshnjak dhe një rom nga Gjakova, duke i akuzuar se kishin bashkëvepruar me Aziz Kelmendin në vrasjen e 4 ushtarëve dhe plagosjen e disa të tjerëve. Kishin dënuar me burg të rënd Riza Gjaklin 20 vjet burg, Abdul Xhamil Alimanin 20 vjet, Afri Mehmetin 13 vjet, Bajazit Aliun 13 vjet, Shefqet Paçarizin 7 vjet, Enver Behlulin 5 vjet, Riza Ali Bashiqin 14 vjet burg, si dhe Islam Mahmutin nga Gjakova 2 vjet. Gjatë e tusijës, jam përdor mënira lojloj njërzore për me na detiru, me na me pranu veprën të cilën në akuzon të akt akuza për veprëntaria armiqësore kundër së frijos dhe neve si ndihmës në akt akuz ose ndihmës në vrasje. Në fillim në kanë akuzu për veprëntaria armiqësore kundër së frijos, pas 6 mujve qka në kanë marë vazhdimisht në pjetje, me ta në kanë ndru akt akuzën, në kanë bë vrasje nga gjengjet armisore kundër sëfërjës neve, në kanë bë ndimës në vrasje. Me akt akuzën e parë, unë këm tjeni i akuzuar i fundit, pastaj me ndrimin e akt akuzës, në kanë mu me Riza Gjaklin, në kanë ndru vendet, në kanë bu mu akuzuar i dytë, Riza Gjaklin të parin, dhe mu më kanë akuzuar edhe për vepra pëthirin e regulores të ushtrisë. Në dërguar në burgun ushtarak të Nishit dhe aty kemi qëndruar gjatë hetimeve 6 muaj deri në fillim të morsit të vitit 1988. Ja lidhën kokën, them, një farforme kësaj gjeje,
dhe gjithë shqiptarëve që ishim atë natë në kazerm, na denuan. Me 28 janar të vitit 1988, shkolla parë na i shqiptoi denimet. Fillimisht na i dhan, ishe akuzuri parë, mua më denuan me 15 vjet. Mandej në maj të vitit 1988, shkolla e dytë, shkolla supreme, më ngriti denimin, më bëri 20 vjet, kurse mua dhe Xhemilit në lanë në burgun ushtarak të Beogradit, sepse ne që ishim bi 20 vjet të dënuar, kishim të drejt të ankohme edhe shkollës së tretë. Kurse shkolla tretë, mua dhe Xhemilit në i vërtetuan denimin me nga 20 vjet. Pas vërtetimit nga shkolla tretë, me njëherë, mas 3-4 ditëve, në dërguar në vujtjet e denimit në burgun e Pozharevcit. Hetimet kanë qenë të rënda për mëshën që kemi pasit atë në dvjeqarë, realisht kemi kaluar sfidat të mdhaja, dhunë të paparashikushme, sa që i ka orë ndështa me një moment po flasë për vetë vetin, kam pranuar diçka të jetë që e kisha bërë, për e pranushme për t'i kaluar situatat e dhunës, dhe që ne e kemi mohuar gjatë gjykimit, po ishte diçka që në ndërgjegjen tënë e jep keme kuptu që nuk është në regull, po për moshën që e kishin, ka qenë vështirë me mu sfidu me atë dhunë. Kjo fushat e egër antishqiptare bëri që popujt jo serb të Jugoslavis të kuptonin përfundimisht se nacional shovenizmi serb kishte kulmuar betejën jo vetëm politike të serbizimit të Jugoslavis, dhe dobësimit gradual të rolit të republikave të tjera në federatën, e cila si e till, me shumë kontradikta politike, sociale e kombëtare, nuk mund të bënte më tej. Pak vite më vonë, kryetari fundit i Federatës Jugoslave, Kroati Stipe Mesić, do të shprehej krenar se ai do ta përfundonte ekzistencën e Jugoslavisë Federative, e cila u zhbë me gjakosin mizore të kroatëve, të boshnjakëve musliman dhe të shqiptarëve, për të marrë fund me shkatrimin definitiv të ish Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë dhe më në fund edhe bombardimin e Serbisë nga NATO-ja prej 24 marsit deri më 9 qershor të vitit 1999, kur më në fund Serbia e Miloševićit kishte nënshkruar kapitullimin. Pushka e zi Kelmendit ishte maha bërtarja e kohës. Vepra e ti e bashk luftetarve dhe pasurëve të ti shpejtoj procesin e vdekjes së Jugoslavis. Dhe 30 ma vonë kishte filluar në Sloveni, e në Kroaci e më pas në Bosnje. Të ne edhe 11 vjetë pas aktit e Aziz Kelmendit dhe mori dimensionin aktiv, operativ, kumira polisë dhe ushtarë të regjimit serb të Miloševićit me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998 i uvërsullin familjes Jašovaj në përkasë të Denisës, duke demonstruar forcen dhe tërë brutalitetin fasist mbi shqiptarët me qëllim për sfarosin e tyre kolektive, shpastimin e etnik të Kosovës dhe zhbërin e shqiptarëve. Shto kësoj edhe rreth 400 varrezë masive me trupat të shqiptarëve të vrarë të masakruar gjatë atyre viteve nga regjimi fashist i Beogradit dhe më shumë se 1600 të zhdukur që ende edhe sot i kësoj dite nuk dihet për fatin e tyre. Aziz Kelmendi, qoftë si martir apo hero, i kontribuoi në mas fillimit të shkatrimit definitiv të Jugoslavisë. Nëse ai revoltën e tij e manifestoi duke goditur Jugosllavin nga brenda, që të zgjoheshin shqiptarët dhe popujt e robruar nga Republika Socialiste Federative e Jugosllavisë, kjo ka vlerën e vet historike, sepse ajo nuk ishte armata e tij, por ishte armata që kishte robruar atë dheun e tij. Ishte armata që vriste ushtarët shqiptarë dhe u akthente në arkivole familjeve, duke u kumtuar lajmin se ushtari, pjestari më i dashur i familjes së tyre, kishte bërë vetvrasje. Nëse Aziz Kelmendi u zgjodh si qengj i flijimit për të ndezur zjarrin e shkatrimit të Jugosllavisë,
Edhe kjo duhet të kuptohet se ishte një kthes historike, sepse Republika Socialiste Federative Jugoslavis duhej të vdiste. Ajo nuk mund të qëndronte më gjatë, rradhë të parë, për shkak se mendësia fashiste, nacionaliste, totalitare serbe, ishte ajo e cila kërkonte serbizimin e saj dhe krijimin e Serbisë së madhe. Akoma, te ne shqiptarët, ekziston ai far dyshimi që procesi paraqitjes është një proces i montuar politik, një vepër e montuar politike. Vetëm duhet ta them një që procesi është i montuar politik, por vepra nuk është vepër e montuar politike, sepse Azizi këtë e ka bërë. Azizi e ka bërë sepse tregonte edhe vetë karakteristikat e tij për atë periudhë kohore derisa ishin bashkë, e tregonte atë patriotizmi shqiptar, intelektualizmin, por intelektualizmin e gërshetuar me patriotizëm. Situatat politike ose periudhët e ndryshme politike duke munduar që të gjithë popullin shqiptar ta prezentojmë si viktim, edhe ky rast të bëhet si i viktimizuar. Më kujtohet një intervistë e Stipe Mesić, ish kryetarit Jugoslav, i cili ai në një intervistën e tij ai as pak nuk e mohon që Azizi këtë ka bërë, por e potencon që të gjithë shqiptarët aty janë dënuar me një proces të montuar politik. Bile, ai thot se unë si kryetar i Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë kam bërë kërkesë që ata ushtarë të amnistohen, sepse nëse ka ndodhur një rast i tillë dhe shqiptarët e tjerë janë të pafajshëm, efekte politike nuk mund të ketë një shtet duke mbajtur djemë të ri në burg të pafajshëm. Dilema që ende sfaqet për jetën dhe veprën e Aziz Kelmendit edhe tani pas shumë viteve, edhe pas krimeve ndërmës qërzore që ushtoj regjimi i Lëshevishit kundër shqiptarëve në vitet 1998-1999, është pasoj e robërisë sekulore të shqiptarëve, është mungesa e ndjeljes historike në masë, është edhe pavësia e një pjesë të njerëzve tanë për t'i kuptuar realisht dhe me kohë ligjet e jetës, të cilat zhvillohen gjatë proceseve historike. Por më keq edhe më shëmtuar, në Kosovë nuk ka pak jetar të ish Jugoslavisë, të bashkim vllazërimit, të përbashkësisë, të cilët urrejtjen e tyre të verbe e të çoroditur i kanë kthyer kundër pjesëtarëve të ushtrisë shtetërore të Kosovës, ashtu si kur dikur kundër Aziz Kelmendit, familjes, farefisit e bashkë mendimtarëve e bashkë veprimtarëve të tij. Gjatë luftës së ushtrisë së shtetërore të Kosovës, Lagja Kelmendi e fshatit Karaqic, por veç shumë luftëtarëve të dalluar, ka dhënë dëshmor edhe luftëtarin e njësive speciale të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së qlirimtare të Kosovës, Gjavit Kelmendi, ndërsa ka rënë në pashtrik në dhjetor të vitit 1998 edhe Naser Kelmendi. Ideja ime për inkuadrimin tem personal në ushtrinë qlimtare të Kosovës, kjo ka qenë edhe dukot personalisht e Azizit, edhe të familjes. Pas si që filloi lufta në Kosovë, gjithë familjarët e mi, të mos si familje, u bën mbështetëse të ushtrinë qlimtare të Kosovës, personalisht edhe si ushtar, ishin edhe Naseri dhe Gjaviti, për posë që kisha të familjes, ata ishin edhe moshatarë të mi, ishin edhe shokë të mi, dhe për një herë ato këthyën si në herojtë të mi. Kur vendosë të kyqëm në ushtrinë qëndarët Kosovës, ishte pas ramjes e Naserit në pritën e djetuarit të vitit 98, dhe aty unë e pashtë dhe u binda se nuk ishte rrugë tjetër për posë luftës së ushtrisë qëndarët Kosovës, për qëllimin e Kosovës. Pas inkuadrimit tim personal gjatë luftës në Kosovë, ende pa u takuar që kjo ishte dëshira ime që shukët e mi, familjarët e mi të takoja në ushtrinë qëmëtarët e Kosovës, mora dhe lajmen që edhe Gjavit Kelmendi
Para akushëri i parë edhe ai ra në fushën e betejës dhe ishte një motiv edhe më i madh për hakmarrje. Momentet e para të kyçës time në ushtrinë qendrore të Kosovës ishte pika e vlanës në Shqipëri, pra zonë e Kuksit. Unë kam rrinë natën, kam rrinë mes natë me tre shokë të tjerë. Na kanë pranuar, të tjerët ishin fjetë. Ku jam zhuar të nesin në mëngjes, e kam të zhuar këngën Aziz Kelmendit. Ata nuk e dishin, nuk e dishin askush, përveç ata që isha në dhomë me ta, atë natë që kisha fjetur me ta, që unë isha aty prezent dhe dikush shkoj edhe ju tha atyne, ndalojnë këngën se është vllaja Aziz Kelmendit këtë dhe mos po preket. Dhe kur e ndëgjova këtë thashë jo më lejë në ta këndojnë këngën, në të vazhdojnë këngën se ai e pashën se ishte motivimi i gjithë ushtarëve të ushtrisë shtrimtare të Kosovës dhe me atë rast unë e kuptova se isha në mesin e shumë vëllezërve. Unë e kisha vëlla Azizin, e kisha edhe vëllezër të tjerë në Kosovë, kisha edhe kushërit që ishin në ushtrinë shtrimtare të Kosovës, po për një çast unë e kuptova se kisha fituar shumë vëllezër dhe shumë motra për një herë. Dhe kjo më jepte kur ajo me jep të forcë, me jep të tërmëri që të vazhdoja luftën, që të vazhdoja luftën e Naserit, që të vazhdoja luftën e Azizit, të Gjavitit, dhe për mua ishte krenaria me madhe që kisha veshur uniformën e ushtrisë qëmëtarët të Kosovës. Naser Kelmendi u lind më 13 korrik të vitit 1976 në fshatin Karaqic, komuna e Shtimës. Mësimet fillore i mori në shkollën e vendlindjes, ndërsa 8 vjeçarën në fshatin e afërt Pjetërshtic. Shkollën e mesme e kreu në Therandë. Kishte regjistruar shkollën e lartë komerciale në Pej. Familja Kelmendi nga fshati Karaqic ka qenë demonizuar nga regjimi titist rankovicist, sidomos pas vrasjes së Aziz Kelmendit në kazermën e Paraqinit më 3 shtator të vitit 1987. Babai i dëshmorit Naser Kelmendi dhe të afërm të tjerë u larguan nga fshati dhe u vendosën në Therandë, Prizren e Gjetkë. Unë 6.000 këm posë, Naseri o konë maj madhe, shkullën fillore e ka kry në Karaqic, 4 vjetë. 4 vjetë i ka kry në Pjetërshtic, o ka në zonë si shkëllqyshëm, edhe këna dollë në Soharek, të mesmen e ka kry në Soharek. U registru ma në altë, po që foti së në këtë qëjtin s'kejtë. Radhëve të luftës së ushtrisë së çlirimtare nga këto anë ju përgjigj tërë djalëria e fshatit, e veçmas familja Kelmendi. Në mesin e tyre shquhet Sejdi Elezi Kelmendi, i burgosur në vitet 80 të shekullit të kaluar dhe i dënuar me burg të rënd për shkak të veprimtarisë së tij atdhetare çlirimtare. Krahas Sejdiut, radhëve të pikës së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës në Karaqic, i bashkohen edhe Gjavit Kelmendi, dëshmor, Shaib Kelmendi, pastaj Naser Kelmendi, dëshmor, Enver Krasniqi, i plagosur rënd, tash invalid i luftës, Sadri Krasniqi, Tahir Krasniqi, e shumë të tjerë. Frymëzimin dhe inspirimin për bashkangjitjen dhe futjen në radhë të ushtrisë çlirimtare Gjaviti dhe Naserit, e morën pikrisht nga kushëriri tyre Aziz Kelmendi, i cili mori guximin dhe shkrepi plom kundër armikut mu në zemrën e Serbisë në Paraqin. Radhëve të ushtrisë shtrimtare të Kosovës ju bashkangjitën edhe vllau i Azizit Besim Kelmendi në betejën e Kosharës, pastaj Shaib Kelmendi e shumë bashkëshortar të tjerë të cilët ndihmuan në forma dhe mënyra të ndryshme për furnizim dhe hapjen e istikameve për ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Filloi lufta në Kosovë, në Prekaz, kemi qenë në Malci, unë, Naseri, Gjaviti, me edhe një kushëri tjetër. Ka orë Naseri prej molit zi këtu, po shkoj tha në shpi, i punën edhe në ditë. Kemi përshku për punë, me mojtë familjen, kemi orë, kemi mirë najtë nëve Gjavitin, kemi najtë edhe dy javë ditë, kemi orë.
dëshëm u kishtë në që gjithë të rritë e Kosovës. Kemi pas Shaipi, Sejdija, o konë, ta dyja në konë fillimisht, pas taj kanë shku Gjaviti dhe Naseri. Unë e dëshëm u kishtë edhe unë, haj Naseri, si gjithë na, për më familje dikush më kujdes, tha unë e përshkaj rritje. Nasar Kilmendi, si familjar joni, ka ndiku shumë pozitivisht në edukimin tonë, si domas në edukimin kombëtar. Me fillimin e luftës në zonën e fshatit tonë, ai na ka organizuar që nga Suareka zakonisht vinim edhe fillimisht hapnin llogore edhe bunker me ndihmu ushtrinë lirimtare të Kosovës. Përderisa na të tjerë bënim rrugtime vajtëore, ai gjithmonë ka qëndruar prezant me ushtarët, ndonë se në atë kohë ishte munges armatimi dhe nuk ishte armë për të. Me rastin e paraqitjes së ushtrisë së lirimtarëve të Kosovës në fshatin Karaqic, Naser Kelmendi lajmërohet vullnetarisht për t'u bashkuar radhëve. Por me që nuk ishte armë të mjaftueshme, ai kryen detyra të tjera në hapjen e istikamëve, ndihmon popullatën e zhvendosur dhe bën roje para shtëpisë ku ndodhej shtabi lokal. Vëllës, në ka kalëzu neve që o koni shkruun. Nuk në ka kalëzu, po në kuptojsh na e mash në vesh, se u vanej kë nuk viken shpe, viken maskur, po në ti ka kry kret, sen s'ka lën keqa dhe si ka shku, i ka kry kret, po dy qysh në qatë vakë pushimit e që u deshke me konë shpe, a i nuk keshke. A i shkon të morë me ushtria, nejna pos në ka kalëzu neve, unë e veç në i thejsh në për ju, hitë së rokën aton që jam të shku me ushtri. Po unë e kuptojsh në veç e maniti zemra dhe edhe se skalzeke aj. Nëse i rishte një djallë me plot vullnet, një djallë me që kishte dëshirë të madhe, ato e ka shprej antë që të ceka më herët në ditarin e ti që ka mojnë gjatë kohës për e se të angazhohet në luftë. Po edhe parë sa të angazhohet drejt për drejt në luftë, ka bërë roje. Ato ku parke në ushtarë që kështë pak i luë, marke armën e ti ushtarët dhe shkoj ke bëjnë ke roje dhe këthej këtë dhe ke une, po e një vetën që jam ushtarë. E faktikisht në asje edhe parë se me shku në Shqipëri, ka qenë veç ushtarë i ushtërisë shqimtarët Kosovës. Me fillimin e ofenzivës gushtit, kur forcat sërbe sënun ardhjen në fshatin tonë, Naseri vazhdimësi ka bë vëzhgimin e territorit, që eventualisht forcat sërbe mos me nënzonë befasi. Në një moment kur ne i pritnim që do të vinë nga rruga kryesore dhe ata kanë ardhë nga ona e malit dhe kanë fillu me gjujtë me gjithat lojt e armatimeve që ata kanë pasë në dispozicion. Naseri ka kuptu që nas mund me qëndru më në fshat edhe si me thonë nga ka urnu që me shku me pa familjen se ku janë të vendosën me qëllim që me zhvendosë. Derisa kemi shku ne të familjet ata vetëm ishin zhvendos dhe kishin fillu me ikë në drejtim Grykës Krojmirit. Ndërkohë dikush aty ka përmend që një kushërinë e jonja cila ishte me vitet tona e palëvizshme, e paralizuar 100%, ka mbetë në pyll dhe ka mbetë vetme. Aty unë e kum pa madhështinë e Naserit, si me thonë ku në për pluma të armiku të shkëthy, edhe i vetëm e ka marrë kushërin edhe me kilometrat tëra, e ka bajt në shpinë, deri sa nga ka arrit neve dhe nga ka dhonë kushëriren me vetën, ndërko që aj ka vazhdu dhe ka qëndru me ushtarët cilët në atë kohë kanë qenë shumë të pak në numër. Me rastin e strukturimit të ushtrisë së lirimtarët Kosovës, Naser Kelmendi pranohet në radhët e batalionit të dytë, Rushdi Salihu, të brigadës 121, Ismet Jashari, Kumanova. Aso kohë e kam bajtur shënime në një fletore gjepi. Në ditarin e ti modest në formë, por shumë përmbajtësor në brendi, a i ka pasqyruar preokupimin e vetëm që kishte, të shkonte në Shqipëri për armatim dhe të kthehej në Kosovë me armë, municion dhe uniformë të ushtrisë së lirimtarët Kosovës. Dhe jo vetëm kaqë. Naseri ka përshkruar dhe ngjarjet të tjera që lidhen me të, familjen dhe shokët. Nga ditari i tij, të cilin e kanë ruajtur bashkëluftëtarët, kemi shkëputur disa fragmente.
29 shtator 1998. Këto ditë që kaluan ishin ditë pritjeje, por dhe ato që vinë do t'jenë të ngjashme me të parat. Edhe pse po pres, ndjej një fjalë kënaqësie, por edhe monotoni i përzier me një zbrastësi shpirtërore. Këtu në Gryk, ndjej një farë kënaqësie me që vëzhgoj së bashku me ushtarët, të cilët i kam kushërinë dhe bashkëfshatar. Ndjej respekt për ta. Pres një pushk, por jo, duhet dhe o mos të shkoj në Shqipëri. Ditët janë të gjata dhe s'po më rihet. Po mundohem të aktivizohem, por mungese e pushkës po më brengos. 1 tetor 1998. Sot isha në Pjetërshtic, ku u takova me Hasanin dhe Azizin. Në rrugë nga Pjetërshtica për në Krojmir, takova dy vajza ushtare të armatosura me Kalashnikov. Ndihemi raskapitur, por edhe shumë kurështar për të shkuar sa më parë në Shqipëri. Naseri, është interesant, pare se të angazhohet në ratë ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ka majt një ditar luftë. Një ditarë tjetës, si të asruim. Edhe ato shprej një dëshirë të madhe që të angazhohet në ratë ushtri qërimtarë, sa që të thotë, për mu nuk pas ka armë, po në ratë ushtri qërimtarë të kishtë edhe vajza, po edhe gjinisët femërore, sa për vajzat pas ka armë, për mu si mashkull nuk pas ka armë. Edhe momentin kur ipet mundësia për të shku në Shqipëri, Naseri me vullnetin më të madh niset për Shqipëri për të marrë armatim dhe të kthehet në rrugët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Më 2 nëntor të vitit 1998, në mbrëmje Naseri së bashku me Arben Hysenin, Çamil Allurin, Bashkim Krasniqin, Enver Allurin, Ramadan Elshanin, Enver Krasniqin, Xhavit Krasniqin, Is Adem Allurin, Gjel Gjeladinin, e luftëtar të tjerë nga Krojmiri, Zborci, Caraleva, Karaqica e fshatrat të tjera, do të niset për në Shqipëri. Herën e fundit, kom nëjtë me Naserin, ku janë nisë për Shqipëri, kanë nëjtë në Guncat, që dhja 2-3 disa kanë nëjtë, kam shku i kom që do gjona një orë, një diçka më ka kërku do të hola, edhe imi taku, unë e kom ditë krejtë, dërsa familja tjetër, nona dhe baba se kanë ditë, krejt, në kom ditë këtë qka qysh krejt, se s'doj kemi mërzit këta, prind, edhe shkoj herën e fundit, e kom pa në Guncat. Jemi kyç në shtetin qytetar të Kosovës, unë jem kyç pak, ma përpara Naserit, gjavitja kyç para meje, kur në ka orë Naseri aty, jemi gëzu, se jemi ka një general të thëja gati, edhe jemi mununat në atë mënyrën edhe na me kontribu për këtë ven. Me Naserin jem konë me një ndrem edhe të bisedu e pa e shumë të nevajshme, kish nevoj me pruar ma tim për në Kosovë, për luft, i kishu munges të armatimit edhe të bisedu me Naserin banën blan për marë me marë armatim. Jemi konë 6 ushtarë, me Naserin 7, se di e lezin e këna posë për gjecë, edhe i kemi po pyetje se i dijes, i kemi thot që i dojmë me shku për Shqipni, me Naserin e këna po plan me shku. Njerë në ka thoi ju, s'kini nevoj se orme t'i keni, në qëkujnë njerës që s'ka në orme, është ma nevojshme, misi i kini orme t'jo, po neve në vdëke pak, a i kontribut. Dëshira e tij e vetme dhe preokupimi vetëm që kishte pasur gjatë shumë muajve, tashmë ishte realizuar. Naseri së bashku me rreth 20 luftëtar të batalionit Rushdi Salihu, të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova, deportua në Shqipëri ku edhe qëndruan deri në ditën e 13 dhjetorit të po ati viti. I na konë ndrim të godend fshatin Kraqic, janë orë dhe kanë thirë,
apo tani me shku për Shqipni, se është një grup të shku, e kena lënë ndrimin, e kena lënë dy vetë aty ndrimin dhe i na shku, i na hyp me një traktar, jemi njës drejt, jemi shku për Kleçk, me sa e di, e në kamiona, e jemi orë këtu, në Lubisht Hasit, jemi njës kam për vjetë, dikun i kena bon pej 7 vë në Bromje, kur kena më rinë në Shqipni në Cahan, dikun ka ora 5 të mëngjesit. Aty kemi qëndru një 20 ditë, me sa më kujtohet. Dimri i vitit 1998 ishte shumë i ashpër, ndërsa kushtet të jetë pavolitshme atmosferike kishin penguar kthimin e Kosovë të luftëtarëve të lirisë. Pasi bora mbi pashtrik vënde arrinte deri në 2 metra, e prorët e ushtrisë së lirimtarë të Kosovës nuk kishin lejuar kthimin e grupit, derisa nuk krijoheshin kushte më të volitshme atmosferike dhe kushte të tjera të sigurisë. Rrugën për kafe kemi marrë nga fshati Petreshtis, kësaj dhe pare jemi në gjitë nartë edhe jemi vendosë në fshatin Vlan. Atje në Vlan kemi fillu me servitjet, jemi pajis me armatim, kemi dollë servitje, ka qenë gjutje një djollë shumë i mirë i sukses shumë gjutje, Nasiri ka shkru edhe ditorë, dhe më honë, unë gjithë herë unë ka pi dhe për datat, se e kom pas një orë që e ka pas edhe datën, shte që ndërkë unë pëtë ke qëfar datë është, sëtë. Vendimin për hyrjen e kontingentit armatosur në Kosovë, i cili përbëhej për 123 luftëtarësh, e mori Muj Krasniqi, komandant Kapuqi. Në 13 dhjetor, a i kishtë mbajtur një fjalim para luftëtarëve dhe kishtë kërkuar që të mos nisëshin në rrugë, ata që nuk ndiheshin mirë, ose që ishin të sëmurë, ose të tjerë që nuk mund të përballonin rrugën për shkak të kushteve të pavolitshme atmosferike. Luftëtarët e lirisë të gatshëm për të luftuar me armikun kudo të ndeshëshin, vendosin që në orët e hershme të 14 dhjetorit të kalojnë kufirin në majën e Gorozhupit. Në ballë të kolonës ishin Muj Krasniqi, Beqir Gashi, Rifat Mëziu, Ganiel Shani, Vesel Aruqi, Luljet Shala e të tjerë. Rreth Aprimus Liut ndodheshin kryesisht luftëtarët e zonës e Neredimës, Rifat Mujota, Selim Selimi, Agni Musliu, Ysri Musliu e të tjerë, të cilët po ashtu ishin nisur për të kaluar kufirin, të gatshëm për të luftuar me armikun, kudo ku mund të ndeshëshin. Në këtë mes luftëtarësh ndodheshin edhe Naser Kelmendi, Enver Aluri, Enver Krasniqi, Ramadan Elshani, Is Aluri, Gjavit Krasniqi, Gjel Gjeladini, Hafir Bajrami, Bashkim Krasniqi, Astrid Bytyqi, Gjeladin Gjeladini, e të tjerë nga batalioni i Rushdi Salihu. Ishin pastaj shumë luftëtar nga rreti Rahavecit, Drenicës dhe zonave të tjera. Këta po i kujtonin fjalet e komandant Muj Krasniqit, i cili kishte thënë: do të luftojmë qoftë në kufi, qoftë brenda kufirit. Në luftë jemi dhe kthim prapa nuk ka. Pasi që kena mërinë në Shqipërinë, aty kena nejtë ofër një muje gjysë, prapë kena më rrugën, jenë armatës e kena më rrugën për Kosovë. Aty e në njës prej Vlaunës, e më kujtohet që kena mërinë në Cahan, me datën 12 më kena thuan, me 13 kena mërinë në fshatin Cahan, jenë armatës e të, edhe kena më rrugën drejt pashtrikit për fjetë. Jena ka shumë, këna pos armatim shumë të ranë, që diri në pashtrek naltë në kanë dihmu edhe lozët e Shqipnijës, që me kuaje, me gomorë, në kanë qitë diri naltë atje. Aty e në armatus, i këna qitë, ato pa iset ketë në shpinë, edhe këna vazhdu rrugën drejtë kufinit. Këto këna mërinjen të staunet naltë, e këna bu një pushim, pilim kujtuat aty kure ka morë Nil Heç, që akon i grupit apo i kolonës apo aty, komandant. Se se kom njëftë kush akon, po i theshin komandant Drini, aty e ka marrë fjallë rasti,
edhe thet, Dima, jemi mund në kofe, keme ulshu të poshme me mërinjen në Kosovë, i kem karaullat 800 metra, njënën për tjetërës, na keme kalun 400 metra. Kush e një në vetin, që mund me kalu këtë rrugë gjatë, me këtë armatim, nismi, kush se një në vetin, deklaran në këtu edhe këthejnë, për neve, për gjithë e saj kolonës që akon e modhe, për 100 sovet, 140 sovet, janë ko, një vetëm një djallë u deklaru është i hasit, një Valbën Qalloku, a e deklaru që une nuk mui me rallë të pusht, a ju këthuj, na këna morë rrugën të pusht. Mëngjesi i 14 djetorit ishte 8 i acartë. Dëbora vënde arinte deri në 1.5 metra më trashësi. Rruga ishte tepër e rrezikshme, me që duhej deportuar deri në 1.600 metra lartësi, por trimat e lirisë ishin mobilizuar rreth motos, thim prapa nuk ka. Forcat serbe kishin përcjell dhe kishin vëzhguar me kujdes lëvizjet e luftëtarëve të ushtrisë së Çlirimtare të Kosovës. Ta kishin zënë të gjitha pritet e supozuara nga ku do të mund të futeshin luftëtarët e ushtrisë së Çlirimtare të Kosovës. Sa po vërtetojnë se formacioni ishte futur në rreth, forcat serbe të pritës fillojnë sulmin mu në mes të kolonës me qëllim për të krijuar panik dhe huti. Sulmi rufeshëm nga të gjitha llojet e armatimit kishte goditur pandërprer me breshëri mitralozash të rëndë dhe me mina hedhës kalibrash të ndryshëm. Me 13 orë jemi nisë për Kosovë. Kemi bo rrugë gjithë në altën me të 14-in të konë heret në mëngjes, kemi ranë pritë këtë vend gjarës ku jemi këto. A konë kolonë e gjatë 148 vetë, sa duket janë konë. Kemi pas veshgust për para, ka nejtë veshgust 50 metra, 100 metra para neve, kemi ronë pritë pak ma poshtë, pritën e parë, kanë ronë veshgust. Edhe na jemi në alë, kush ka mujtë, i kanë ronë teshat, kena hongër ka pak shakna pas, ushqem, edhe erdhë unë një mu këthy për Shqipëri apet. Jemi këthy për Shqipëri, këto veç ku jemi këtë vendin e nxarjes, këto veç ishim këtë rëthe kum, ka jemi këthy për pjetë, unë kujtohet një nxarje shumë interesante që Naserit i kom thonë Naser, unë e me mërinë Shqipni një gjallës, besej që ka me mërinë. Qa që ako një fuqit shumë Naserit, qa që ka posë vëllnet, më ka thonë edhe në shpinë të baje së leo vetë. Se kena mi arritë, kena me mërinë Shqipni. Jemi një se e kom një vetin pak ngushtë me gjyksore, i kom thonë Nasera, mund më më majtë armën me qitë gjyksore në përmi sejtër. E kom qitë gjyksore në përmi sejtër, Naseri ka posë armën, dem, e ja kom marë armën. Kërë më janë këtë vend, këto, veç bunë kjeri në altë shijet i forcave serbe, në kanë sulmu sefte me bomba dore. Për mbra pa në vishin do fishek, po me ditëshëm që janë largë. Që me nëjhu po e në timi, na me menu që i kemë mbra pa, i këshëm pos, thoja për balë. Kanë gjumë e bume, kur kanë gjumë e bume, bume në dore se kumë po kur karanë të tëkë. Ka e sëpëdu bomba, më ka rrë komën e djathët. Edhe më ka rrëtlu, më ka gjunë këkër shpines. Ju më këthyjë për mësë edhe kënë bost flakës, bost ku bajke armët që gjushin, bost flakës ku më gjuhë dhe anë. Shumë ushtarë të ushtrisë së Çlirimtare të Kosovës kishin rezistuar trimërisht derisa kishin shpenzuar tërë municionin. Thot Osman Musliu nga Belinci, i cili së bashku me disa luftëtarë të tjerë ndihmon tërheqjen e të plagosurve. Disa të tjerë ishin ngrirë nga të ftohtët dhe nuk lëviznin dot në për dëbor. Vjetra për tyre ranë trimërisht. Këna kalu kësaj rrugës shto, të poshtë edhe të kon ka mesi natës jeneron prit. Mizë jeneron prit, ka nëro pritë vëzhguste dhe për cilë sa qenë kome neve, atë u shluftu derin që mësë po do më dëshmori pari kësaj pritës u qenë qena. Atë ditë, këna luftu për orës 2 e derin nga të mëngjesit. Në mëngjes,
dikon to tërheke, to u këthyna për Shqipëri, që së ne thymë rëthimin e nejtë e pushme, rëndëshmur dhe Nasar Kelmendi edhe shumë tjerë. Ju më këthymë u tërheke të poshtë, kum të menun që Nasarin e kam për masë, to tërheke. Nasarin veç e kishin pas morë plumat, edhe ju më këthy, s'ku mujtë më tërheke, pa e po, a është i gjalla jo. E kom prej në kam, e kom thirë 2-3 herë, po pej zhurë më së të mëllë, se jenë kon njerës të flagëste. Sene, ju më këthy, e kom prej në krahë, ju më nungë më rëtluën me këqyrë, a është i gjallë. Kuj e kom po hunë për hunë dhe për goje, gjakin e kom ditë që Nasari veç nuk është i gjallë. Nasar Kelmendi, në mesin e 35 të rënëve më 14 djetor të vitit 1998, është varrosur në varreset e dëshmorëve të fshatit Polac të Drenicës më 22 djetor të po ati viti. Tragedi e madhe dhe të meri madhe, po shka me bo, ju bo qefi qish pat qef, shka i me shugë dë vetë, edhe si e kena prish qefin, që është e ajta një uron prita të të ki kanë morë, kanë qënë Prizren atje ku fumat, ka shku burri atje. Prizren me do kusherit vetë edhe i kanë morë ku fumat, i kanë qënë pëllac, krusha i kanë morën ku fumat, ata i kanë morë krejtë përgjësien vetë. Edhe se si kanë posë kur gja, ata dikush ka thonë i kam doj, dikush djallët migjës, dikush kusherit, dikush shëk, kërkush si ka kalzu, që si kam atë dikrejt i kanë bënd vetë, dhe me thonë. Edhe se si janë kantë ngotë të tynë me, ata e kanë maru, se ne këtë krejt i kanë që për Polac atje. Pas vendimit për shvarosin e trupave të dëshmorëve nga fshati Polac, trupi dëshmorit Nasar Kelmendi varroset në varrezet të dëshmorëve në fshatin Kleçk. Nasari ka lënë prindrit, Shefkiun dhe Sevdijen, dhe vëllezrit e motrat, Ymerin, Ymriun, Shpresën, Shyhretën dhe Nazmijen. Jam nën krenore që më ka shku me pushkë në dërë, për që ata. Se nën aprend djeni vetë e djeni që shko nën adhin për e vlatë punën me ta kry, dhin me të thu, unë e këbajt. Po, jesë jetën me dhonë krejt, po, apet jam krenor, si akum prish qifin, u betu për qatë rrugë edhe e qitin s'kejt. Këta tret azizi i pori, Nasari dyti, Gjaviti treti. Familja e Nasar Kelmendit ka marrë mirë njohjen nga shtabi përgjithshëm i ushtrisë së Lirimtare të Kosovës, nga Ministria e Mbrojtjes së Qeverisë së Përkohshme të Kosovës dhe nga shocatat e dala nga lufta Çlirimtare. Gjavit Hazir Kelmendi lindi më 13 mars të vitit 1977 në fshatin Karaqic të Drenicës së Epërme. Mësimet fillestare i kreu në vend lindje, 8 vjeçare në Pjetërshtic, ndërsa shkollën e mesme në Therand, ish Suarek. A i rjet nga një familje varfër, e cila me zi siguron të kafshatën e gojës, por me tradit të pasrat dhe tare. Gjaviti u lindë këtu në këtë fshatë, në fshatën Karaqic, në vitin 1977. Rjet për një familje adetare, familje Kelmendve të Karaqicës, që kanë dhonë në vazhdimësi kanë dhënë për këtë vend. Gjaviti shkollën fillore kreu këtu në fshat, në Karaqic, nërsa 8 vjeçare në Pjetërshtic. Pas banimit të shkollës 8 vjeçare shpërngullën si familje në Suarek, ku e vazhdojnë edhe shkollën e mesme ati. Kur trokiti ora historisë nga kryekomandanti Adem Jashari, për t'i shporur prangat e robrisë shekullore, Gjaviti së bashku me të vëllan Shaipin, Sejdi Elezin, vëllezri Tahir dhe Halil Krasniqi, Sadri Krasniqin, Nasar Kelmendin e bashkëvendas të tjerë, pa hezituar, ju bashkohët luftëtarëve të Liris. E këna ditë tune, ma 2 ditës, ata i kënë shku në katonë.
se tani than luft këtu, e pa shkojna në katona i krejtesat i bojtja tje. A vëtë qone me dy nejta këtu, me dy djemët dhe me plokin nejta këtu, për mas një jove kura orë e ka marrë dhe sufren për buk, që atëherë më kalëzun që tha gjaviti tha pa do më vëshë. Tani kur erë mi bojtesat për thamë që aty të pili bështë të qeshme, që aty gjavit të asë më kalëzun dhe shka tha në gjithë që tha po, tha sa do më vëshë, tha po, tha do më vëshë, tha i nonë, tha se tonë të pavisen të edhe unë të dëmuhis. Hasan i sola, prin mirë në foka shkën, e mirë e qën, edhe i murtisat e traktorin e shkaj. Me fillimin e luftës e ushtrisë shlimtarët Kosovës, fillimisht në luftë angazhohet vllai Gjavitit, Shaipi, i cili vullnetarisht, pa në një organizim, ishte punëtor si mjeshtër në Macedoni, kalon në Shqipëri, armatoset me vetë financim, edhe vjen kyqet në radhë të ushtrisë shlirimtarë të Kosovës. Prej Kosovarit, me çdo kush ka tentu veç me arë në luftë. Edhe mas dy jave ka arë pa lejen time, unë kam arë ma herët, pra dy jave për atine, a i ka arë mas dy jave. Edhe, o kysh, në shtimë së mërë Kosovës në një sitën që liku, shatë në vizhdesë. Që në fillim pati fatin të angazhohet në një sitët luftarake të komandant Kumanovës, trimit të mirë njohur Ismet Jashari. Duke parë trimërin dhe shkatësit luftarake të Gjavitit, komandant Kumanova e angazhon në shumë luftime që zhvilloheshin atë botë, sidomos në grykën e Caralevës, grykë kjo strategjike që ishte bërë ferë për forcat kriminale serbe. Në fillim, janë përzgjedhë djemët, edhe për cilë familje po vinë, mirë për të rasti Gjavitit, nuk ka pas nevoj me bo në verifikime në përzgjedhë se Gjavitit ishte i përkushtum, ishte rrjeti për një familje adetare dhe nuk ka pas asë një amendje për angazhimin dhe inkuadrimin e ti në radhë të ushtrisë shlirimtarë të Kosovës. Gjaviti ka marrë pjesë në luftime në fillimisht në radhët e ushtrisë shlirimtarë Kosovës në Luzhnicë te komandant Kumanova, ku ka marrë pjesë në luftime në grykë të Saralevës te Bajraku në qaftë të Duhlës, deri në ramin me 25 gusht të ramis komandantit Kumanova. Betija por ka qenë me 21 qershor, jam i bindun, ku disa forsa kanë dëtu marë prej qave dulles me kalun të rritër shtimës, edhe na kemi qenë pozicionur aty, Gjaviti ka qenë pjesmarsh, edhe Gjaviti ka qenë me mërtojnë 500, edhe i ka sëlmu. Dhe më thotë që aty e di qatë betejnë që imi ko zbashko. Pas ofansivave të korrik gushtit të vitit 1998, ushtarët e fshatrave Karaqic dhe Duk, që veproni në njësitet e komandant Kumanovës, ju bashkuan batalionit të dytë Rushdi Salihu të brigadës 121 në grykën e Krojmirit. Me 25 gusht 98-ës, unë kam qeni plagosur edhe është të i pika jo në Qaldullës, në Bajrak dhe me thonë, edhe për fundimi kemi dalë në batalionin e 2 të Rushdi Salihu në shonë Krimjer. Po me urdhën të Fatmirlimës, në ka thonë që ju duhet me qenë se fshatin të në Karaqic, jenë stacionu në dy vena, në Lazër në Gëden me policia e Serbijës, edhe në Arnica e thërmë, në një farveni Arnica, edhe kështu që na ishtë dosh me vëmë vëzhgimin aty 24 orë. 24 orë kemi vëmë vëzhgimin na. Kemi komuniku me Nezmi Krasniqin, me Fatmir Lime, me Azir Shalin, na kanë thonë rrëni që të kujene. Edhe imi bashkan gjitë, batalurit 2 të Rushdi Salihu, shalën Kremjar. Gjavit Kelmendi, Shaip Kelmendi, Sejdi Elezi, Sadri Krasniqi,
Basri Krasniqi, Tahir Krasniqi e luftëtar të tjerë të Karaqicës vëzhgonin dhe ruanin pozicionet mbi kryken e Krojmirit, ku më 26 korrik të vitit 1998 ishte zhvendosur popullata civile e fshatrave Krojmir, Karaqic, Duk, Pjetërshtic. Gjaviti shpeshherë deportonte deri në afërsitë të forcave armike për të lumtuar numrin e pjestarëve dhe sasinë e municionit që dispononin. Falë vëzhgimit që ai me bashkëluftëtarët e tij bënin terenit, forcat okupatore asnjëherë nuk arritën të befasojnë popullatën civile. Deri në ofenzivën e pak para ofenzivës të parë, kemi shërbyer, kemi pas një pikë kontrolli të në një afër zborësit, edhe kemi fjetën këto, deri sa na ka orë urnëri prej komandove që duhet në shkohet aja pika, dhe të shkojmë Lozhnic prapë. Jemi shkuar në atje, s'po shko me Gjavitin, pas shumë luftimeve ato ditë, 4-5 ditë sa ka ndodhen, deri sa ashtu i pika në Lozhnic. Kemi qëndrua atje, zbashku, me Gjavitin, që nga fillimi deri në ofenzivën e parë, pas jash përbë pika, jemi këthy në ngri Krojmirit, atje jemi reorganizu, sepse ishte një ofenzive madha dhe ma nuk mund që me kontaktu me gjithë ushtarët bashkë, prap një skuadrë e jona, nëse ide e lezin Shaib Kelmendin, bashkë luftarë vendas ma shumë këto që ishim. Jemi reorganizua dhe kemi qëndru në fshatin Krojmir. Më 12 nëntor të vitit 1998, Gjavit Kelmendi së bashku me Basri Krasniqin nga Duka dhe vendi quajtur Gurra e Balës në fshatin Duk, sulmojnë policinë serbe të cilët kishin ngarkuar një traktor me plaçka. Sulmi ishte kryer në befasi. Me atë rast, Gjaviti me Basriun kishin vrarë 5 policë serb dhe kishin plagosur një tjetër. Këtë humbje e pranojnë edhe vetë forcat serbe. Në emisionin e lajmeve të RTS-s, atë nat, u njoftua për humbjet që kishin pësuar. Në shenjë hakmarrje, forcat serbe kishin goditur me predha të shumta minahedhësish Fshatrat, Pjetërshtic, Duk, Karaqic, Caralev dhe Krojmir. Për shkak të granatimeve të parreshtura, popullata e Pjetërshticës e sapo kthyer në përshtëpite shkatëruara e të djegura, detyrohet të zhvendoset në drejtim të Krojmirit e të Shalës. Pasi vrejtëm forcat armikut me dërbi, pam një traktor duke shkuar për Duk, për fshatin Duk, me disa policë, këtu që me vendosëm me Gjavitin të shkojmë se të shohëm se qëfar po bojnë, qëfar po veprojnë atje. Me qënë se edhe e dishëm se ata shkojshin për çdo ditë që të eliminonin, të shkatranin çdo gjanë që kështë ngelur atë, qoftë edhe një pjesë e ushqimeve që ne shkanimi marshim çdo ditë për furnizimet e tonat, po ato shpia që këshin met një pjesë, ata në çdo ditë shkanin edhe i kalshin, i jakshin. Një ndërto ishte edhe një pjesë e shpijes tem. Erdhëm këtu te në një vend pak ma poshtë njëherë, dhe shtëm të banë një sulm, por nuk ishtëm pa mjetë duhur, kështu që u afrom këtu në aborën tim të dyrët e mija, në distancë e dikon 20-25 metra mas shumëti, deri sa ata u këthenin me traktar, kishëm një pamje shumë të mirë, ishëm të organizun shumë mirë se këtë gjanë e këshmi menduën ditë ma parë, duke pa për çdo ditë se ata po vinë, po bojnë këto levizje, me dhe për në qenë se kishin ndalune këtë pjesë me ardhën, mirë po në sa do kudo e këshmi organizuan që do veprojmë, po të pak të jemi
saktë të sigurt në ato çfarë mendonim ta banim që ti ndalonim që mos vepronin më tutje kështu. Edhe erdhëm pom se traktori u afru shumë ofër nesh, në një kthesë të ofër. E bëm sulmin ashtu siç ishmi kuptu. Në atë moment, domethënë, i eliminum ata pjestarë të policisë serbe, me sa i di nga e afërsi që kom po, për më rapa e jo mundua të afro më ma afra që ti marrë dhe armë, kanë qenë 5 vram, një i plagosër. Mirë po, gjatë asoj, kur jo më afro me marrë në armë, a i plagosër ka gjuhë vetëm me revolle, edhe kemi tërhjek, kemi po tërheqen të njënat të poshtë për fshatin për Petreshticë, kanë fillu sulmet, kanë orë për përfërsime, në kanë sulmu. Duke vrejtur angazhimin, guximin, zhdërvjellësinë dhe trimërinë e treguar në shumë aksione luftarake, në nëntor të vitit 1998, Xhaviti inkuadrohet në njësitin special diversant vëzhgues të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Gjatë stërvitjeve kishte e prorë oficerin e ushtrisë shqiptare të mirë njohurin Tahir Sinanin nga Tropoja, dëshmor. Po, na kemi ardhë prej batalionit 2 Rushdi Saliut Krojmirit. Kemi ardhë në njësin speciale 10 persona, 10 pjestarë. Këtu, kërimi ardhë në këtë ven, dhe me thonë, para se me fillu stërvitit, na u dashtë me regullu këtë objekte në kontë pa banune, pa regullune. Kemi punu një kohë këtu për adaptimin e këtyne për fjetje, për ushqime, për gjitha sanet. Lënë të cekë se ditën e parë kemi arë në Kleçkë, ku imi taku me komandant Fatmir Limen, Haji Shalën, më kujtohet o kanë, Fatmir Shurda, edhe aty është vendosë për me fillu kjo kënesi, mu formu kënesi, edhe mja fillu stërvitje. Pas 4-5 dite, ose 10, na kemi adaptu edhe disa rrugën që lidhë për gryk në Kufsit, ku pjesë marë së konë edhe Xhaviti, edhe na gjithë pjesëtarë tjerë. Kemi punu në regullimin e poligonit, edhe kemi fillu stërvitjet. Dëma stërvitjet nuk kanë qenë të leta në atë kohë, edhe kushtet i në katrona kuptuhet kushtet e luftës, mirë po, na kemi vazhdu me një rarë shumë strekt të sërvitje. Dhe më thonë, tu në ngrit nga ora 5 e mëngjesit, dijet është ka qenë kohë e vjeshtës e dimrit, ako në eftëft, mirë po, aja nuk në ka pengu për mi kry stërvitet. Në gjitha këtu stërvitje ka këna qenë bashkë me Xhavitin, dhe më thonë, gjdoherë diri në ditën kur ajo vra, jemi konë thëja zbashku 90% kohës. Në kohën e intensifikimit të sulmeve serbe në Drenicën qendrore, Xhaviti me disa luftëtar të tjerë të njësitit special si Milaim Beha, Vezir Kolçi, Fatmir Maliqi, angazhohet në përforcime ushtarake. Ai merr pjesë në shumë sulme kundër forcave serbe kudo në Drenicë, duke filluar që nga Likoci, Rezalla e deri në Aqarev. Njësia speciale e jonë, pas kryrjes kursit, neve në urdhëroni që të shkojmë në përforcime në gjitha zonat ku kishte luftime. Me 16 mars dhe vitit 1999, një grup prej 7 luftarve në krye me Milaim Behen, tani dëshmori i kombit, Vezir Kolçi, po ashtu dëshmori i kombit, Xhavit Kelmendi, dëshmori kombit, Burim Shala, Indjer, Ramadan Mehmeti, Homs Beqiri dhe unë. Shkum në ndim në fshatin Laush, te brigada e Jetullah Gecit, ku komandant batalioni konkretisht e Gjevair Geci. Shkum në përforcime se në basë informacioneve që kishin,
do të u prite një ofanziv e forcave sërbe. Ne ishëm të pajisur me tri granatese antitank, do thotë Gjaviti me vezirin një, Homza me Burim Shalën, edhe une me Ramadan Mehmedin. Kurse u dheq ishte Milajm Beja. Obancia vetëm filloj, edhe ne kemi pas luftime 2-3 ditë të vazhdueshme aty, edhe gjatë luftimeve kemi qenë në pozicione të ndryshme në tje. Ditën e luftimeve, më të repta dhe më të ashpra që i kishim atje, unë me Milajm Behën dhe Ramadan Mehmetin ishin në rrugën e asfaltuar që vje prej Skenderajt për fshatin Laush. Kurse Gjavit Kelmendi me Vezir Kolshin, me Homs Beqirin edhe Burim Shalen, kishë zonë pozicione me një pjesë që quhet Mali i Devicit. Më 31 mars të vitit 1999, Gjaviti së bashku me shokun e tij të pandar, Vezir Kolshi, kthehet në Drenicën e Epërme, në selinë e shtabit të përgjithshëm në fshatin Divjak. Edhe pse kishte leje të pushonte një natë dhe ta merrte veten nga rrugëtimi i pandërprerë, Gjaviti i pavonuar rikthehet në front, me që forcet armike vazhdonin ofensivën kundër bedeneve të pathyeshme të Rafshnaltës, ku ndodhej shtabi përgjithshëm i ushtrisë së shlirimtare të Kosovës, selia e qeverisë së përposhme, Radio Kosova e Lirë, Agjencia Kosova Pres, Spitali Ushtarak në Divja dhe rreth 100.000 banor të zhvendosur në malet e kësaj rafshlarte. 31 mars, unë kam dalë si polisë ështëra, kam qenë atë ku, të shkolla Pjetërshtis, fshatë Pjetërshtis, Gjaviti ka qenë ora 10 ose 10 e gjys, me sedi e lezin po vinë krap për krap prej fshatit Kremjerë. Edhe mu më do si befasi, kur e shove Gjaviti, në regull, no? Tha shenë Gjaviti, tha, kemi ardhë, mramë, kam bunë shatin e kasë një natë, e kam halën aty, tha dhe kam arë mi taku shakët. Dhe është në regull, mi e Gjavit, dhe shkum Pjetërshtis, edhe o taku me gjithë shakët e për shëndetën e në regull, no? Po me qenë se në kisha familin aty, gruën edhe thmin, të tezja, tezën e kam në shatin Pjetërshtis, shoqenjime, me qenë se në forma këtina kjo, ishte lidhë me një telë, kajtë e zhytën, për thëtë rëgja vetë, për t'i lojmë që t'esha dhe t'i rëgjësën dhe këto, nëse shkanë. Jo, tha, nuk do me ne, tha, sepse ja kam lafë besën, Vezir Kolshit, që përshkoj për shëshokën, Pjetërshtin, Kremjerë, edhe kera mund gjithë sante në Divlakë, se po të tentojnë forësat sërbe me hypë pram Berishë. Gjavitin përveç që e kam pas agje, kam pas edhe shok, me qenë se nuk kemi pas dalim të madhë në mosh, edhe kemi ndatë gjitha dëshirat tona për mjë bashkan gjitë luftës, fillimisht e me pastaj a i pati rastin që shumë herë të bashkan gjitët luftës së Uçukës. Ka shumë histori dhe të regime për të, mje po unë të qa du me vequ është koha kur une tako agjen pasi që u këthyjnë nga lufta në Laush, edhe e pash të armatosën me predhan shpin, me arma automatike, por aja që më boni për shtypje ishte uniforma ti e zbet, edhe përthuj se e grisun, edhe me shakasi që kishim na i thash, si ka mundësi që një ushtari njësi speciale të ketë uniform të grisur. Edhe aja pashtu me shakama këthe i tha, po të vazhdojsh edhe ti zhak dy javë së kurun që shepa të ndërnisa ati do të kishe uniformin e grisur së kurune. Në mëram mjetër dhe të ne, diku masorës, mas gjysëmës natës, njësia jo në shtuar për të mbështetur batalionin e brigadë në qenës të ne, që ishte duke operuar në fshatin Tërpez, dhe një togë njësis tonë, kem shku në Tërpez si përforcim për batalionin që veprën të atje. Ne njësi speciale kemi pas një farë traditën, një farë rendi, disa togje që ishëm, 4 togje, gjithmonë kemi shku si me rend aty ku ka pas nevoj, se
Veprimtaria jonë ishte në gjithë territorin e Kosovës. Aty ku u kërkante, ne intervenanim dhe ndihmonim pjesë tjera. Atë ditë, një ditë ditë më parë, këm pas luftime të Suareka diku atje, dhe kanë shku dy togje. Pastaj ishte radha e togut tonë që shku në poshtë, e Veziri dhe Gjavitit të dy ishin pjesë të një togut, që ata ishin këthyn nga Drenica, nga lodhja tyre, edhe ne insistuam që ata të mos jenë me ne, tham që ju do të pushani, do të keni radhën tjetër, aty kuftohni. Mirë po ishin insistimi tyre që të jenë me neve gjithsesi në atë betejë. Të nesërmën më 1 prill, kur forcat serbe ndërmarrin ofensiven e quajtur Patkoi dhe kishin vënë rrethim të hekur të fshatrat e Drenicës së epërme, Gjaviti së bashku me disa luftëtarë të njësisë diversante vëzhguese u bashkohet njësiteve mbrojtëse në fshatin Tërpez të Malishevës. Në mëngjesin e asaj dite, pa lindur dielli, forcat armike bëjnë përgatitjet për të deportuar. Synimit tyre dihet ishte Bjeshte Berishës, Selia Shtabit përgjeshëm, institucionet tjera që vepranin në atë rallë bë Kleçka, dhe në atë moment ne e marëm dhe rështuam pjestart në propozicionet ndryshme. Është interesante me thonë kur edhe në momentin kur ne, është koincidencë, por është ajo që ata kanë qenë lidhur në zbashku me Gjavitin, kur i kom thonë ti ki me qenë këtë pozicion, tjetërin këtë pozicion, ata ka insistu me qenë zbashko afer dhe jenë pozicionu me një pozicion që ka qenë në distancë 10 metra afer njëri tjetërit. Atë ditë, zhvillohet për leshi ashpër dhe luftëtarët e ushtrisë së shlirimtarët Kosovës me vetë mohim e sakrificë, pa mundsojnë deportimin e forcëve serbe në Rafshnalt. Në përleshje frontale me armikun, atë ditë kishte qëndruar dhe kishte rënë heroikisht në fushën e nderit, luftëtari ushtari sypatrembur Gjavit Hazir Kelmendi dhe Vezir Kolshi nga Bajca. Pas luftimeve të ashpra, shokët e tij kishin arritur ta tërheqin trupin e pajet të Gjavitit, të cilin pavonuar e dërgojnë te shtabi lokal i Krojmirit, ku edhe u bën homazhet dhe nderimet ushtarake. Herët mëngjes kanë fillu granatimet, sulmet për të deportuar në këtë pjesë dhe njësiti jonë bashkë me batalionin e brigadës 121 kemi rezistuar. Mirë po, me kalimin e kohës vikët u vështërsu gjendja, forcë termike filluan të granatoj me minahës të ndryshëm prej atyre më të lehtë dhe rreth më të rëndë dhe ishte një moment kur ne ishim pozicionuar mirë, bënëm një luftë të mirë frontales, me qenë se ne ishëm duke i pritur për mësë në mësyme kaluar në teritorin tonë. Po në një moment, caktum, gjatë luftimeve ishte një prev, armikut që ra mbrapa shpinës të Vezirit edhe Gjavitit, ishte interesante që e njëta prev i goditit e dë. Kam qenë afër tyne, kam qenë ashtë një distancë 5-6 metra larkë tyne, edhe më kujtohet kur Veziri ka thirë o dajes më goditi. Edhe kam i mafru afër tina, edhe kam po që ka pas një plagë këtu të brinjët në krahën e djathtë, po ka thonë dihmoje Gjavitin. Do më të ka qenë aje ndjenja e lidhjes tyne që e përbashkët, edhe në atë moment e kam mafruat edhe kam shku me dy shokë tjerë dhe Gjavitin. Kemi po që Gjaviti ka pas një goditje matranë në kokë, edhe ka qenë i vdekur në vend, të më thajnë, ka shkur në mshem se u luftëtari liris, dhe kem të ndu të ljargojmë të dytë prej ati venit, kemi transportu trupin e Gjavitit dhe Vezirit në këmbë, për mes një luginit që ka qenë ato, dhe kemi dalë të afër fshatit 3, në mes Divjakës dhe Berishës, edhe aty, pastaj me disa vetura, kemi levizit e Kleçkë, prej Kleçkës është bërë një transport me një traktar për në fshatin Krojmir. Sepse e zonë komplet ka qenë në luftime atë ditë, edhe është logarit që Krojmiri ka qenë pak ma sigurt për atë moment, dhe ma pastaj ne kemë dërzu trupat e tyne tek batalionin e Gjisa Liu që ka qenë të upërën Krojmir, dhe zbosko me shtoj kemi këthy prapë në operacion. Dita e 1 prillit, për mua, si bashkë luftari Gjavitit, po si bashkë fshatarë, ishte mjaftë e rëndë
lajmin për vdekjen e Xhavitit dhe për ramin e Xhavitit më kumtoi Ilir Qiriqi. Edhe atë lajm e kam pas, e kam marrë si shumë tron. Natën e asaj dite të mbushur me shqetësime, vrasje, sulme të pareshtura, zhvendosje të 10 mijë banorëve në drejtim të grykës së Krojmirit, disa ushtarë bashkëfshatar trupin e Xhavitit e nisi në drejtim të varrezave të fshatit Karaqic. Edhe pse fshatin Karaqic e kishin djegur e rënuar barbarët serb, luftëtarët çlirimtar me propozimin e vëllait dëshmorit dhe bashkëftëtarit Shaip Kelmendi vendosët çvarrimi të bëjë menderime ushtarake në varrezat e fshatit. Atë natë, me terë mjegull, të varrezat e fshatit për t'i dhënë lamtumirën e fundit shkuan qindra ushtarë dhe pjestarë të popullatës civile. Ceremoninë mortore i kishtë organizuar komanda e batalionit të dytë Rushdi Salihu. Ceremoninë e ka udhëhequr ndihmës komandanti personelit Naim Ismaili me togën e nderit. Në varrim morën pjesë edhe komandanti i batalionit të dytë Rushdi Salihu, Eles Durmishi, Sejdi Elezi, Selatin Rizani, pastaj Syl Qeriqi, redaktori radios Kosova e Lirë, Nezir Myrtaj, përgjegjësi radios Ahmet Qeriqi e shumë luftëtar të tjerë. Në kujtohet kur me 1 prill të vitit 1999, 4 ditë pasi forcat serbe kishin bombarduar në vendqëndrimin e radios Kosova e Lirë në Berish, në pikën më strategjike të Rafshlartës në fshatin Tërpes me ditë të tëra nuk ishin ndalë luftimet. Atë ditë në mbrojtje heroike të pozicioneve kishin rënë 2 luftëtarë të përkushtuar të misive speciale Vezir Kolshi nga Bainca dhe Xhavit Kelmendi nga fshati Karaqis. Me 16 prill, po në mbrojtje të Rafshlartës dhe popullatës civile kishin rënë edhe Mehdi Bytyqi e pror dhe luftëtari njohur dhe Suleiman Bytyqi nga fshati Allat. 2 ditë më vonë, me 18 prill të po ati viti, në mbrojtje të pikës më strategjike të Rafshnaltës, në majën e Grandinës, kishin rënë dëshmor Islam Kastrati, Ramadan Bytyqi, Halim Bajraktari, Mentor Morina dhe Mentor Gashi, dërso ishin plagosur shumë të tjerë. Pak ditë më vonë në grykën e Shales, fshatit Sallar, kishte rënë Shaqir Hoxha e të tjerë. Vezir Kolshi, Xhavit Kelmendi dhe shumë nga luftëtarët më të përkushtuar të njësive speciale të shtabit të përgjithshëm kanë dhënë kontribut të veçantë, të jashtëzakonshëm dhe me jetët e tyre me bashkëluftëtarët dhe eprorët e OÇK-s kanë pamundësuar depërtimin e forcave serbe në Rafshnaltën e Drenicës ku ishte shënuar dhe fitorje vendimtare luftës e cila solli lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Me 1 prill, ora 10:11, ka ardhë Ajvac Kërpuze, Syr Qeriqi, Eles Dërmishi dhe Sedi Lezi, Teteza, unë isha aty me familje, edhe po më thëtë vajza vogël, po thirë dhe kush, kur dhe ola, ha, ku pesha, hajde tha sa plagoza vite. Thash mjë, me që kom hi makinim, ka thonë Elezi, personalisht më ka thonë, o plagoza ta Xhaviti, tha, du të marrë shtabin kremjarë. Është në rregull, no, s'ka problem, edhe imi shku atë. Kur imi shku atë, në varë, rimorkio, dëtë këshën qenë Xhaviti dhe vezirin në rimorkio, vdekon. Edhe Elezi e ka hek botanien, edhe e kom pa Xhavitin. I vezirin se kom pa Xhavitin, se kom jo vezirin, e kom pa Xhavitin që atë, i vdekon. Prej atë, e kanë qu në halë të lorëve dikon të reka, me një uve dikon shtitë të dytë, unë i më shku edhe kumënet me qatë të dy kofohëm aty, deri sa të bëndë vërrimi, do më thë pregaditja vërrimit, janarë dhe kanë morë vezirin aty, edhe Xhaviti met aty. Mas 10-15 minutë ka është edhe lezi. Tha, vërrimi është të pregadit fshatin kremerë, edhe unë atyve që këmë thonë se dhe se dhe është mirë me bo një varrim shatën Karaqis. Është luft, nuk përdi që përfëndon, po me bo një varrim atyve.
edhe Sedi Elezi ka shku të Bacemet, nuk dhe aty akoja, ku Brasnicien ka aty, ta Stofer Edus Kostirin ka shumica aty, edhe Bacemet ka thonë shumë dhe drejt është fjalla Shaipet, na dhe ta bojmë që ta. Me sësë ka qenë dite shumë e fështirë, me bubëllima, me granatime, me ditë ma fështirë nuk muj me mojtë menë. Edhe kemi marë, kemi vërështë, fshatin ka nësisë. Me ndërimi është ta, kjo kuptohet, ka qenë komandanti me batalion të dytë rështë saliu, ka qenë edhe dërmishi, ne imi smajli, ku da di, unë ka marë pjesë edhe në regull, ka përfundua, jo. Ja. Atë ditë, me iniciativen edhe me dëshirën e Shaipit, si bashk familjari i Gjavitit, kemi më vendosë që Gjavitin të vërosim pikrisht këtu në këtë vend ku jemi tash. Ishte një matë, thua se edhe natyra qante atë ditë. Ishte një matë me shi, një matë shumë i randë. Po duke ju falëndëru edhe stafit të Radios Kosova e Lirë, që ne u bashkan gjithën edhe morën pjesë në varrimin e Gjavitit, konkretisht drejtorit Radios Kosova e Lirë, Ahmet Qeriqit, edhe Nezir Mirtës. Varrimi i Gjavitit është bërë me ceremoni ushtarake, ndërisa nata e zezë therë dhe mjegulla e dëndur kishin kapluar vargmalet jugore të Drenicës, ndërsa në vend luftime në për frontet e luftës po dëgjoj gjëmimit topave të armikut, krismat e pushkëve të bashk luftetarëve të Gjavit Kelmendit i dhanë për shëndetjen e fundit luftetarit të përkushtuar të luftës çlirimtare. Gjaviti ka lënë prindrit Hazirin dhe Taibën dhe vëllezrit e motrat Kadriun, Shaipin, Faikun, Tefikun, Fatmirin, Halitin, Mevlidën, Fazilën dhe Eminën. Unë e diçka zemra manike thesh në obre kur omët kë gjalli në seri. Aja më zhëtët ke në unë vetë, i ke mëri, i ke nashi, qëri i ti. Edhe jemi thesh në bre nuk ka me pështu e dhaj, që ashtu mu bo. E na kalzu në aja vahidja, kush pas kalzu aty në grave, aty këshin marrë tesha pa ljojna, e mun hesht pa më kalzujnë. E kur jo marrë dhune në shpi, mas dy dite më ka kalzu djolli. Ka kalzu Faiki, se aji alkanis me shku e atje një klesh ka ka njës me shku, pa njës ka në ronë mina, ta një në orë dhe ka në morë ushtria. E erdhë, kalëzaj, unë e plaki ishëm aty në qëtu në qëtë shpinë e dy, dy kalë. Tha, vëlla tha po kalëzaj, ta se Gjavitin ta kanë mytë. Shka, ta Gjavitin e kanë mytë, ta... Tha është halli ku, shka me bo, që ashtu. Edha ja shku thash me shuke, me ati, se shku vetë. Pas përfundimit të luftës, me vendim të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova, trupi dëshmori Gjavit Kelmendi zhvarroset nga varrezat e fshatit Karaqic dhe varroset në varrezat e dëshmorëve në fshatin Kleçk. Me 2-3 gusht në 2000-ën. Është bon rivarëmi. Unë e kam qenë të erkasni që Sidi Elezi, vlaut edhe kemi rivarës. E kemi asi, e kemi rivarës në fshatin, në do më thonë klesë, në varit dhe dëshmorëve. Aty kanë qenë shumë prezent të gjitha strukturat të shtarake, të fillo për komendon brigadës, e si shale, Fatmi Lima, këta kanë qenë gjitha të, edhe kemi rivarës aty në varit dhe dëshmorë në fshatin Kleçk. Mirënjohje e familjes së dëshmorit Gjavit Kelmendi i dha Ministria e Mbrojtjes e Qeverisë së Përkohshme, Shtabi i Përgjithshëm i Ushtrisë së Çlirimtare të Kosovës dhe instanca të tjera të shoqatave të dala nga lufta.